Ulja e eksporteve shqiptare në muajin korrik dhe rritja e importeve ndikuan në rritjen me 23% të deficitit tregtar krahasuar me një vit më parë. Në muajin korrik eksportet e madhrave ulën me 2.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, duke arritur në vlerën e 22 miliard lekëve. Gjithashtu eksportet ulën 7.6% krahasuar me një muaj më parë, qershorin 2015. Sipas Instat, importet e madhrave në korrik 2015 arritën vlerën e 52 miliard lekëve, duke u rritur me 10.6% në krahasi me periudhën korrik 2014 dhe 6.5% në krahasi me qershorin e vitit 2015. Deficiti tregtar në muajin korrik arriti në 30 miliard lekë, duke u rritur me 23.0% krahasuar me korrik 2014 dhe 20.3% në krahasi me qershor 2015. Ulja vjetore e eksporteve 2.6% në korrik u ndikua kryesisht nga grupet minerale, lëndë djegëse, energji elektrike me minus 7.8%, materiale ndërtimi dhe metale kanë kontribuar me minus 0.9%, prodhime druri dhe letre kanë kontribuar me minus 0.2%. Në ndryshimin vjetor të eksporteve ndikim pozitiv dhan grupet tekstile dhe këpuc me plus 3.4%, ushqime, pije, duhan kanë kontribuar me plus 2.2%, makineri pajisje dhe pjesë këmbimi me plus 0.3%. Në ndryshimin e rritjes me 10.6% të importeve ndikim më të madh në korrik dhan grupet kryesore në ndryshimin vjetor të importeve si makineri pajisje dhe pjesë këmbimi që u rritën me plus 4.8%, materiale ndërtimi dhe metale me plus 3.7%, ushqime, pije, duhan me 1.2%.